Ishte viti 1995, kur i këndoj ushtrisë së Kosovës. Qysh në atë kohë, këngëtarja Adelina Ismaili ndëronte për forcat e armatosura kosovare, ani se ishte një kohë trazirash. Edhe tekstin e kësaj këngë, ajo thot se shkroi vetë në moshën 15 vjeçare, pa e ditur rrezikun që i kanosej. Përveç një frikës enorme, kur ma kanë spjegu mirë që ka kom bo, nana mi ka tregu pasuat, ka qenë një krenari edhe në atë kohë shumë e madhe për diçka tre që po lindte në Kosovë. Ismaili ndihet krenare që Kosova u bë me ushtri, madje gjithë kontributin për këtë arritje, ajo ja dedikon ati që e përmend emrin edhe në këngë. Çdo gjë që ka ndodhe madhe dhe bukur deri sot në Kosovë, prej bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës e deri, është pasoj e veprimeve ekskluzivisht ti. Por 14 vjetori, ta qetutje do të festohet si dita e krijimit të ushtrisë së Kosovës, përkon edhe me përvjetor të rëndësishëm për Adelina Ismailin. Ajo po në këtë datë feston edhe ditëlindjen e saj. Bashkë kom kuptu si një far shenje prej Zotit, një far dhurate për ditëlindje ta mu kriju ushtria e Kosovës, thash wow. Me gjitha të, këngtarja që ushtris e liderit të dikushëm të Kosovës Ibrahim Rugova i këndoj vite më parë, nuk e ka ndërmend t'i kushtoj një të til edhe atyre, që sot i zyrtarizuan forcat e armatosura të Republikës së Kosovës. Jo, nuk vjen konsiderim, jo, në asnjë formë.